Përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët. Kalon një moshë dhe të gjithë ndjejmë ato ndryshimet fizike në trupin tonë. Shohim veten përpara pasqyrës edhe ajo na tregon ato sakrifica, lindjen, lodhjen, po ashtu përqafimin, dashurinë. Ky kontakti me fizikun ton vjen mosha dhe ndryshon. Kështu që do të flasim sot për trupin femëror pas të 50-ave, se si ai ndryshon, se si duhet ta kemi këtë raport, se çfarë duhet i themi vete, se si të rritet dhe të rindërtohet dashuria dhe ky kontakt i përhershëm me veten tonë së jashtëmi dhe së brendshmi. Pra, për të gjitha gratë që janë duke na ndjekur sot, sigurisht që ka kaluar faza të ndryshme në jetën e tyre, transformime në fizikun e tyre, por më rëndësishme është që forca jon, bukuria jon është në brendësinë tonë. Ndaj në këtë pikë do të ndalemi për ta zgjeruar temën me mikeshat tona në studio. Do të kemi më pas një histori të bukur suksesi që na vjen nga Teksasi, nga ato historitë që na bëjnë të ndihemi krenar për shqiptarët të cilët e ndërtojnë jetën e tyre jashtë dhe mbi të gjitha arrin në majat e tyre të karrierës duke mos humbur identitetin e tyre shqiptar. Në kuzhinë Albana ka menduar shumë receta të mira sot për ju, kështu që e jani ta diskutojmë së bashku edhe këtë punë negativeve mes jush. Ja, te kemi në kuzhinë, të përshëndes, mirë se të gjeta. Mirë se erdhe. Na shkon kjo tema me moshën tënde, se këtu pas të 50-ave fillojnë ato ndryshimet radikale, por që ne i pranojmë apo jo. Që do të thot? Që do të thot, kur e shikojmë veten tonë para pasqyrës, çfarë nuk i themi, çfarë i thua pasqyrës ti kur je në mëngjes, në mbrëmje? E do troç. E do troç. Unë e di, po thuaja këtyre që na ndjekin. Do them të drejtën, në moshën që jam shumë e kënaqur me veten. Patjetër që në trupin tim kam shenjën që kam lindur fëmin, dhe kam një shenjë goxha të madhe. Por jam e lumtur se ajo shenjë më ka bërë nën dhe marr kënaqësinë nga ai fëmijë. Patjetër kam, po të gjitha si çdo grua që është 50, unë jam të 55 tash ti. Si çdo grua që ka, por s'kam probleme me moshën time, me trupin tim. Di që them faleminderit o pasqyrë. Ajde. Ti ta kesh nga ato me kënd kështu pasqyrë o pasqyrë. Edhe thot pasqyra, shpresoj që nesër ti jesh më mirë. Por me duart e harta të rritës, unë jam kjo se kur çohemi në mëngjes, po të gjithë me jemi, po i bret me jemi. Dakor, ti ke këtë shansin, këtë fatin që vjen në punë, ke këtë motivin, këtë frymëzimin që të kurojnë edhe me detaje madje. Po ka gratë të cilat janë në shtëpi, nuk e kanë këtë motivin të dalin, të rregullohen, të lyen, të krekosen. Do të them edhe një gjë për këtë. Në martesën time, kam pasur një vjerë që ishte shumë e mbajtur dhe punonte, ishte shefe në ambasada, shefu kuzhine. Kur u martova, i pëlqente që përpara sa të zgjohesha, të bëja kurimin e vetes, të lyesha dhe më pas të shkoja të servirja kafen, burrit. Pra, unë jam rritur me këtë gjë në shtëpi. Normalisht dhe te familja burrit jam rritur e tillë, por donte shansi që deri në pleqërinë time të jem gjithmonë e kuruar. Kjo është. Domethënë ti ke qenë nga ato vajza Reze, faleminderit. Që edhe që i shohi sot që edhe kur shkonte furre bukës të blesh bukën, lyeshe rregulloheshe. E kishe këtë kujdes tek vetja. Po ju, si ja bëni? E kam. Jo, dua ta diskutoj me zonjat, po i pyes që kuroheni, mbaheni, e keni qef këtë pjesën. Kështu që shuna. Drejtova publikun. Direkt. Mua më ndjek publiku njërë. Kështu që le ta diskutojmë sot duke gatuar dhe duke folur për këtë temën që kemi zgjedhur, sa i kushtoni rëndësi pamjes tuaj në këtë moshë që jeni duke na ndjekur. Besoj se drekën e keni bërë ose e keni menduar. Ne do t'ju sugjerojmë tani një recetë me perime me bamje, kur bamjet pas kanë dalë këto llojet në fakt. S'ka mundësi që kam parë në treg këtë lloj bamje si janë danoqe si vetë kuzhinierja. Përveç asaj. Përveç asaj janë, dhe pse ju duken të tillë, janë shumë të mira për në furrë. Ndërsa këto që ke shoqëruar janë si lërim. Janë elegante. Janë elegante, specat e kuq. Si asistentja kuzhinierës. Unë që kam në krah një bukuroshe dhe më jep energji, patjetër më jep energji dhe më jep shtys që të nesërmen të jem e veshur dhe e duhur pranë kësaj
Kinge, që të them tjetër. I lëm tani këto. Të lutem atë furçën e madhe, vetëm ajo, jo të voglën, po të madhen. Kemi mbaru me lyerjen. Mbaruam tani dhe me lyerjen, tani fillojmë direkt me pastrimin, me ekzekutimin. Tani do t'ja lëm stafetën anvisave të na luajnë dhe njëra tjetër. Kështu që ju presim të diskutojmë së bashku, ta nisim që tani diskutimin e ta bitisim më pas, marrim dhe mendimet dhe konkluzionet finale. Kemi një recetë me bamje. Me bamje. Gjëja kryesore përveç bamjeve, mua më duhet që të jetë një vaj bimor. Po, që të vëmë të ngrohet pak, që të vazhdoj procesin. E kam ngrohur tiganin pa vaj, që mos të më kërcasi, edhe të krijohen nga ujë ato stërpiklat. Normalisht i kam shplar mirë, i kam tharë, që mos kem dhe do kemi kujdes gjithmonë të kjo rreth prerja këtu, shikon? Pra nuk duhet të nxjerrim tulin e bamjes, sepse fillon dhe jargaviten. Që mos të qullosen e bëjmë këtë veprim dhe direkt unë do të shtoj, shiko? Dhe, ja, dhe vetë fakti që peceta është e thatë, pra i thajmë bamjet aq mirë, sa që mos kemi gjurëm të ujtë. Do të shtoj pakës fare krip dhe i vë kapakun. I vë kapakun vetëm bamjeve, jo gatimit. Jo, me këtë proces i vë kapakun dhe asaj argavitje, se kur s'kuqen edhe mblidhen ato. Këtu kam qepën, dhe qepa mua më shkon direkt në hudhrat. Më shkon kripa dhe piperi, që t'i çoj të gjitha mbas radhës. Salca, domatja. Dhe në fund fare janë specat. Specat nuk duhet të jenë të bëra shumë, të keni që ka të kërcitjen, sepse ajo është edhe shija. I kam prerë specat në ripa të gjatë, elegant, jo zhjen. Është edhe më i ujshëm. Është i ujshëm, është një shtor, kur themi ne. Dhe, ja ku i kam dhe këto qepën, e kam ngrirë në blender. Sepse nuk dua që të më ndihet shumë, dhe ashtu duket fare prezenca e qepës. Pra do jetë e bërë mirë. Pa tjetë pa bimët aromatike nuk shkoj unë, dhe normalisht pa ujnë e bimëve aromatike, që mua më duhet gjithmonë të ashtoj tek të nxerja. Në fund fare, ne bëjmë gjithmonë një spërkatje me vaj ulliri. Me vaj ulliri që të jetë e dura. Nëse ju donim, limoni nuk do të shkoj nëse ne do të shtojmë salcat e kuqe, salcën e kuqe domaten. Limoni do të shkoj vetëm nëse ne e bëjmë bamje, hudhër, qep, limon, edhe shkojmë vetëm të koperi. Koper majdanoz. Tani, si që kam, do t'i jap një përzierje, i dhash shiko, ja. Ka një skuqe nga të dy anët, janë këto gjëra të bollshme, gjellë me bamje pa mish, këto gjellët e verës me perimet e stinës, nuk e duan shumë mishin, ato e përdorim ndoshta në përtava apo në gatime të tjera të marinuara. Tani është një sezon ndoshta i kufizuar i bamje, do më zgjat deri nga fundi qershorit ndoshta, apo ka dhe në korik. Që të fillojmë të bëjmë atë procesin e magazinimit në frigorifer të bamjeve në ngrirje, se do t'i sillim edhe këto receta, se si do t'i ruani për një kohë më të gjatë. Kam dëgjuar shumë zonja që përgatiten përmes atyre frigoriferëve të mëdhenj syndyk dhe mbushin me perimet të sezonit. Edhe bie vash, nuk e kam të madh, sepse për pallatet nëna duhet i vogël, ç'është. Por i lë të tilla nuk i thekroj. Nuk i lë të më marrin ngjyrë. Thjesht sa fillon ajo zbutja atyre, që unë duhet i kaloj direkt përsëri në letër që të kulloj vaj tyre. Peceta të tilla, në karto peceta dhe shtoj. Bamjet janë një gjellë shumë e mirë, shumë e shëndetshme, sidomos për personat të cilët vuajnë nga diabeti. Është një nga gatimet më të rekomanduara, sigurisht pa mish, duke i konsumuar në mënyra të ndryshme, të pjekura, zjera në gjellë, në tavë, ose thjesht nuk bëhet, në asnjë gatim. Po pse çka kanë me këtë punë e bamjeve shumica, e të rinjve, e fëmijëve. Edhe unë kam dashur, jo, edhe unë kam dashur. Atëherë, në tiganin tjetër që unë kam këtu, do të shtoj këtë në ngjyrën tjetër. Të kanë dhe aromë të mirë. Fantastike e kanë aromën.
Ose një marinim, si në e ke bërë njëherë, në e ke gatuar një duke i marinuar në salat, i ke pjekur aty si në formë heq të tigan dhe do t'a lë këtu, sepse më duhet, më pas dhe më duhet kjo arome bamjes. Do të shtoj 2 thelpit e hudrës. Po. E lëshuan aromën udhrat. E lëshuan aromën dhe shtoj qepën. Të kërkoja këti mos kishte do një gotë që t'ja u tregonim një shembull për shembull tek diabetikët. E ujin e bamjes. Po, shumë i mirë. Shumë i shëndetshëm. 3 bamje të tilla, i vendosim në darkë në një gotë me ujë. Dhe personat të cilët vuajnë nga diabeti, 3 bamje të tilla i vendosim në një gotë me ujë që në mbrëmje. Gjatë gjithë natës ato do të lëshojnë elementet e tyre, 3-4, po thjesht një shembull po sjell sipas sugjerimit që bëjnë ekspertët tanë. Dhe në mëngjes një person që vuan nga diabeti esëll do të konsumojë këtë ujin e bamjeve, që është shumë i mirë për stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjak. Shtoj edhe pakës krip, si kurse edhe pakës fare uj. E lë të tillë, pa tjetër që marë. Sepse unë do më duhet që të gatuaj të letrën e pjekjes, nga e kam lënë unë. Ja, po e kam këtu. Më duhet edhe letra e pjekjes. Edhe një gërshër, derisa të bëhet. Sepse nuk do ke mundësi që unë të bëj bamjet, po të doni ju si që keni në tigan. Të lutem, unë t'i kaloni dhe në furrë. Po, edhe në furrë bëhen shumë të mira. Këto për të shtuar në tafë, po? Kapakun, po, e tiganit. Dikur kur ishim të vegjël, bënim aeroplana në klasë. Po. I jap. Pa e ditur që një ditë do të rriteshim dhe kjo palosi do të na shërbente për bazën e tavës. Pakos fare. Dhe ja, unë do ta kem për ta vendosur në furrë. Të tregojmë pak formën që mori. Nga katrore. Nga konike, në katrore, në drecëkëndshë, në konik dhe del rrethor. Këtë vrimën e kemi lënë për avullin që do të dali nga zjerja. Qepa u ka urdiz bashkë me aromën e hudhrës. Shtoj. Specin e kuq. Është i ëmbël. Shtoj salsën. Sigurisht që edhe me mish bëhen shumë të shishme, po tani ka filluar ky sezoni që të shfrytëzojmë vetëm perimet. Në përgjithësi, atë që këtë të madhen fare, në përgjithësi në verë, ne kemi parë që mishi nuk shtyhet, na rëndon, na bën më shumë vap. Nuk e di, qameti vogël, po ndodhi, madhi nuk e di kur unë dhe heq dorë që mos të konsumoj mish. Kjo qameti madhë. Po pa tjetër përdoret mishi, të gjithë në pranverë duhet, thjesht nuk duhet jetë shpesh. Mishi qingjit për shembull në pranverë, kecat e vegjël, këto që janë pranverore që hyn tek tavat. Dimri kërkon mishrat më të rëndë dhe vera kërkon që të jenë shpend, peshk, patjetër, peshku. Ma peshku është gjithmonë të gjitha, njëri duhet të konsumojë të gjitha, thjesht në mënyrë të moderuar, mos e teproj. Ja dhe pak ujë që të lidhet edhe të ndikojë tek qepa, mos ngjitet. Duhet që salsa të më ketë gjysmën e shijes. Pakos fare piper dhe një prekje shumë e lehtë, spezjeks. Ja, u bë dhe gati kjo salcë.
Ndërkohë, fiks keni telefonuar, kur edhe ne e vum përpara punën tonë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në kuzhinën tonë. Ju përshëndes. Mirë se ju gjithë. Ishi duke në ndjekur. Nga në po na telefononi, nga cili qytet? Ma keni arruar zërin fare, a? Ana? Ani. E ma Ani, Ana thash. Po u bore kopa na telefonuar nga Gjirokastra. Po më prish telefoni, prandaj ma. Si ke qenë Ani, me shëndet? Jo, sumur. Nga. Ato banjet ma pinës. Jepi forcë vetes. Jepi Jepi forcë vetes, me forcën tënde do ta kalosh edhe çdo problem shëndetësor që ke. Ne të falenderojmë që po na ndjek. Të falenderojmë. Si keni qenë juve? Ne ja kështu, top fare, siç na shef. Po gatuajmë, mbaj mend gjellën tënde të preferuar, të bamjeve. E mbaj mend të mirë. Ashtë ato bamje që kemi vënë në gotë, të seti në gotë, dhe ma të shpesh. Po, kjo është një recetë shumë e shëndetshme dhe e shishme, të dyja i ka bashk, dhe thjesht fare, nuk e kemi përzirë me perimet të tjera. Të në fillim ashtu na dalin qershit, bamjet janë shumë të shtrenjta në tre. Ka vash avash, po fillojnë dhe po ulen që të kemi mundësi t'i shfrytëzojmë dhe t'i konsumojmë. Ka qershia, këtu është 6.000 kilja. Sa është kilja në Gjirokastër për shumë, kilogramin e qershive? 6.000 kilja. 6.000 lekë, që është edhe në Tiranë. Presim base ulet deri sa të mbaroj sezoni. Të falenderoj. Shkullën të më nga të. Ja, kështu ndodh. Kështu ndodh me të çmimet. Sa emër të Ani, Ani, e ditë me emrin Ani, çam kujtohet? Anjushka, më thuaj, çfarë do gatuash ti? E shef, e kemi me... Besoj të rritëm pak atë humorin, apo jo, Ani? Ani është larguar, të përshëndesim. Po kot, moj Ani? Kot më shkoj? Jo, të ka duar të kitura nga shtëpia. Se ishte dhe pa qef edhe i duam një pufje. Edhe unë vazhdoj këtu, sepse edhe akoma ma adrenalin, kur ne kemi zëra kaq të këndshëm, që na shtojnë besimin, patjetër dhe besimin. Direkt e besimi unë kaloj... Tani nga domatja që shtuam, do kalojmë të speci kuq. Kaloj të speci kuq. Bamje pa mish, një gjellë, shumë e mire shëndetshme, e shishme. Bamjet po ashtu, i kemi prerë në formë konike këtej. I kemi skuqur pak, ose pjekur pak. Opa, shiko. Letrën e Gjithë vaj kuzhinës. i tepërt është përthithur, se unë nuk dua që të bëhen shumë e vaje. Do të shtoj tani bamjet, që si janë të paprekura. Ja. Jo, të paprekura, ja. Deri në fund të ruajnë ato strukturën e tyre, të mos prishet strukturat, mos ndahen në mes, të mos kryojnë atë jargavitjen si thamë që parë, dhe të shijojnë ashtu me pirun, edhe me atë lëngun e mirë që do të ketë nga salca që përgatitëm. Kjo ishte gjella me bamje, do të kalojmë tani në mesazhin ton promocional të ditës dhe do të rikthehemi me recetën e dytë. Mirë se erdhët pas prostatollit ofertës së ditës, po e pyesja në zë të ullët, çfarë kemi tani, cilën recet? Kemi trahanana, të trahanane shishme tradicionale që na shtron tek sofra dhe që shijon në çdo vakt për hir të vërtetës, sepse trahanani më mësuar ta gatuajmë në mëngjes, ta gatuajmë në drekë, në formën e supës gjithashtu, në atë tepsinë e madhe familjare, në darkë po ashtu, shoqëruar me bukmisri, shoqëruar me bugruri, me kulaç, me djath, me vaj ulliri, me hudhra. Sot do ta gatuajmë kështu. Shohim pak recetën e trahanas që do të servirim në ditën e sotme, edhe pse e kemi sjell në mënyra të tjera të ndryshme përgatitjen e saj. Trahana me buk misri dhe gjalp. Një luggjelle trahana për person. 2 do shtosh ti besoj aty? Unë do shtoj 4. Një fet buke misri për person. Një luggjelle i ndyrë për person, në rastin ton gjalpi. 2 thelpin hudhër, shëllir, krip, piper. Kjo është receta. Ndërkohë, hedhim pak një sy tiganit me bamje, pse unë na u desh letra e kuzhinës e prerë në atë formë,
sepse e vendosëm tek tigani në sipërfaqe, mbuluam bamjet edhe salcën, ja kështu, Të është një kem letër vatën të pjekje. lirë. Dorezën me një letër të tillë alumini dhe do ta përfundojmë pjekjen në furrën e parangrohur. Kemi gati këtu. Avash në furrë edhe ja këtu. Super. Do ta lëm të ajkose derisa të përthithen lëngjet dhe të ruajmë atë strukturë që ne duam ta shijojmë. Tani tek trehanaja. Trehanan e kam tretur në shëllir. Ja. Shëllira dihet që ka krip, kështu që do ta eliminojmë ndoshta deri në fund për të mos e shtuar për së dyti. Ma një të nxere këtu. E lënë në nxehtësi. Normalisht i bjen një luk trehana, një fet buke. Kjo nuk është me feta, nuk ekziston me feta. Nuk është me feta, kështu që me sy. Është e ngrohtë apo jo? Është ftohur. Se në mëngjes të ngrohtë e ke marrë. Marr një copë të votë. Marr sa të duash ja dhe me pak djathtë, pastaj është ku është. Ka dhe djathtë frigorifer besoj. E të me kështu me duar, ja. Në thamë, sa ta bësh me duar ti shife, hop, ja, që ta shpete bëjë, shpet, po. Kam lënë. Pra është në shëllir, shif, nëse ju nuk keni shëllir, shumë mirë, në vallë, shtoni pakës fare krip, hollojeni me ujë dhe direkt se në, ja. Janë ca shije, janë ca kombinime që nuk harrohen kur. Përsëri goja pa ngrënë, tu është problemi. Buk misri me djathë. Buk thekur me gjalp. Buk me djathë, domate, kastravec. Në për ca kombinime, komboj që i quan këj brezi. Pa tjetër? Po një qepe njomë, nuk duhet në të gjitha këto. Po ti ke pashkët katolike që shkon buka, djathi, qepe njomë, pudra. Po. Kjo është e bekuara e perëndis. Shqiptarët e kemi patur këtë bukë e krip e zemër të bardhë. Tani kemi shumë gjëra dhe zemra e ka ndryshuar ngjyrë. Sepse nuk e ushqejmë. Kjo është ideja. Ushqejmë trupin, por jo shpirtin. Tani, i shtoj ujë. Dhe, opa, këtu unë, direkt, do të marrë një tigan. Ta thekrojmë qika. Ta thekrojmë një qik. Ka lezet ashtu. Shtoj, gjalp. Të tretet pak gjalpi dhe shtojmë në të hudrën, besoj, më pas bukën. T'japim dhe një aromë hudre, që shkon të ranas. Tani, nuk më ka bërë fare thërëmia mua buka? Jo shumë. Se ashtu e prem shumicën me thikë, kur fermohet me dorë, sigurisht që bën më shumë thrime. Do që t'ja hedhësh thërmiat tek tigani? Po. Disa i bëjmë vetë, disa janë bërë nga thërmia, nga coptimi bukës. Buka e misrit është e fortë. Dhe këto thërmijat bashkë me hudhrën do t'i shtojmë tek gjalpi shkrirë. Ja, improvizoj unë 2-3 të tilla. 2-3 kafshatësa. Një thelpi hudhër është mjaftueshëm, nuk të përdoret si përbërës, por thjesht si një aromë, një prekje arome. Për sasinë e trahanas që kemi, është mjaftueshëm, besoj, edhe sasia e gjalpit. Ndërkohë në 200 e kemi furrën, po pjekim edhe bamjet aty.
tani ta shofësh nga përbërësit, është një recet normale, tradicionale e përgatitjes së trahanas tonë, që kemi autentike. Por mënyra se si përgatitet, trahanaja e tharët, dhe nuk u vjen askush afër. Ne bëjmë edhe ato tranin e ëmbël, përveç tranasës së thartët, me fermentuar, domate, me perime, tani me kanë dalë. speca, po. Tani kanë dalë. Shije të ndryshme, për supë. Aj sa më duhet, vasha. Njëri rast siç është trani i ëmbël me qumësht dhe tranaja tjetër me Tani, këto fëmijat e bukës, përse unë i vura këtu? Sepse dua t'i shtoj dhe të zihen me trahanan. Dhe pjesën tjetër, vetëm sa e forcoj pak sa. Tu pakës. Edhe pak piper. Edhe pakës piper. Ka urdisim edhe bukën e mistrit, bashk. Të dyja tenxhere të bashkohen në një pastaj. Ndërkohë, trahana me bukë mistri dhe gjalp. Ky është emri me cilin do ta gjeni këtë recetë dhe në YouTube-in ton, në kanalin ton Reze Dielli, ku do të mendoni se sa persona keni në familje, aq lugë trahana do të shtoni. Pra një lugë trahana për person, nga një fetë buke ose gjysmë fete, varësisht sa të fortë dhe të rëndë e doni. Dhe trahanaja është një recetë që gatuhet shumë shpejt, shumë pak minuta i duhet. Fillimisht duhet ta zbusni atë, bëhet më i mirë kur qëndron në ujë. Të herë kemi shtuar në shëllir. Mund të përdorni hirën gjithashtu, të kosit. Hirën, shëllirën. Unë e kam me shëllirë, shëllirën e kam zbutur në pak ujë, sikur se i kam shtuar edhe krip. Nëse keni hirën, nuk ka nevojë të shtoni asnjë gjë, sepse është më e përqendruar. Ja, të tres edhe mirë pak perimet, se jam shoh nga larg. Ashtu dhe. Perimet? Ja, perimet janë. Të vetë trahanas, apo jo? Po. Okej. Po, është me perime. Pra trahana me perime që është dhe pak më ashpër në konsistencë. Perimet? Edhe pak vaj dhe bëjmë i gati që ta përfundojmë dhe këtë recet. Ndërkohë që përgatitet trahanaja, bëjmë gati, nuk e di nëse kemi ndezur apo jo sot ekspresin ton, që ta kemi gati për kafet tona, për kafet e të ftuarve. Dhe po ju kujtoj, me qënë se jemi të ekspresi, unë sa po e ndeza, kemi vendosur ujë dhe të depozita e ti, për të përdorur më pas kapsulat tona të preferuara që lidhen me çdo aromë, sepse çdo mëngjes në rezen ton ka një aromë të veçantë, më thonë që s'ka ujë, po do t'i shtojmë edhe ujë ekspresit. Kapsulat i kemi aty tek Rafti, kapsulat Diva me çoko, pra kapsulat çoko që janë një përzierje kakaos, qumësht dhe që është një shije fantastike, kanë një aromë intensive kafet e tjera, me emra të ikonave të ndryshme, si Marilyn Monroe, Sofia Loren, Brigidi i Albanës, që pëlqen shumë, kafja dekafeinato 100% arabike, çajra gjithashtu, kapsulat Diva janë të preferuarat e konsumatorëve shqiptarë, ndërkohë për ata cilët duan kafen tek zyra, mjafton të bëheni bashkë dhe të porosisni mokador të sjellni ekspresin në zyrat tuaja, me kushtin që të përdorni të blini kapsulat e tuaja të preferuara, të cilat vinë sipas shijeve dhe preferencave të gjithë secilit. Tani me përfundimin e trahanas. Do ta tregojmë, do ta shikojmë edhe këtë procesin e fundit, sepse kemi lënë pak të thekrohet. Sepse në fund fare dua të shtoj edhe pak gjalp me piper, po dua të thekrohet mirë, kohën e kam.
Nuk është se po marrë kohën kush. Ne këtë do bëjmë tani, do të shkëputemi për reklama, ndërkohë që lëmë bukën të thekrohet ashtu si që do vetë receta, dhe albana, edhe shia, gjithashtu. Publicitet, rikthehemi shpejt. Mirë se u rikthyet, është pjesa e fundit e gatimit për ditën e sotme, kemi nisur me një gjellë me bamje pa mish, tani kemi vazhduar tek një trahana me gjalp, e shishme, tradicionale, më pas do t'ju tregojmë edhe gatimin e tretë, por të përfundojmë njëherë me trahanan. Hapësira që na u desh për të thekruar bukën e misrit, ishte e mjaftueshme, ndaj edhe ka marrë këtë ngjyrë të bukur të artë, krokante, në mënyrë, ideja edhe qëllimi është që buka të mos bëhet qulle, po të qëndrojë krokante. Pasi e shtojmë tek trahanaja. Dhe ja shifeni se si duket. Një marrë. E shishme sa më s'ka. Si buk me trahana. Ne, thash do ma mbajen qikë po pra si buk me trahana. Tani këtu... Do e vendosër dhe në furë. Se këtë fundin e kam qef për vete. Aman, s'ka problem, për ne bolle kemi. Prit, se ka puna. Do t'i djekësh në një gjë. Do t'i djekë një qikë. Pra buk misri, një tranat vendosur në shëllim. E largoj pak të këtu, se është nxehur aq shumë tigani, sa që unë nuk dua të më... Ndërkohë sa bëhet gati gjalpi me piperin e kuq, cilin do ta djegim, themi ne, japim një proces të tillë. Ne së bashku le të lexojmë përbërësit e saj, do t'ja rikujtoj edhe bamjet, do ta sjellim pak më vonë, kemi përfunduar dhe recetën e tretë, trahana me bukë misri dhe gjalp, një lugë gjelle trahana për person, një fet bukë misri për person, një lugë gjelle yndyrë për person, 2 thelpinj hudhër, shëllir, krip dhe piper. Kjo është trahanaja me bukë misri dhe gjalp. Ndërkohë kemi përgatitur furra, po vjen një aromë shumë të mirë, të këndshme me bamjet, të cilat për së vërtetës nuk duan shumë të qëndrojnë, duhet marrë një kapse, sepse do t'i sjellim t'ja u tregojmë pak zonjave bashkë me përbërësit e kësaj recete. Shifeni? Ta iq këtë letrën unë, Albana? Po. Ja, kështu. Shifeni si qëndrojnë? Edhe bimët aromatike në të. Lëngu është përthithur, është mpiksur. Dhe kjo është receta e bamjeve pa mish, e përfunduar. Sigurisht që kur ftohet ka një shije shumë më të mirë. Këto janë receta që durojnë edhe të nesërmen dhe shijojnë po njësoj. Një listë produktesh të gjellës me bamje. I shojnë pak së bashku se çfarë na u desh për përgatitjen e kësaj gjelle fantastike verore. 500 gram bamje, një qep mesatare, një speci kuq, një domate, një lugë gjelle salcë domate, 2 apo 3 lugë gjelle vaj ulliri, 2 thelpinj hudhër, një tuf majdanos, spec djegës, krip, piper i zi. Kjo është gjella me bamje pa mish, të cilën do t'a gjeni të postuar me mënyrën e përgatitjes përbërësit në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli, bashkë me trahanan. I largoj të gjitha. Me këtë djegën që i bëm tani pak gjalpe dhe pak piper të kuq, s'ju them. Ai shumë po e kuron, shto këtë, shto atë. Shto shien. Nuk i bëj zmet askujt, i bëj zmet vetes, kjo është. Tu përpara po i lëm ndërkohë. Pra çdo anvis, blokojmë çdo proces. Që gjitha do t'ikin edhe këto, mos u shqetëso fare. Kalojmë tek receta e tretë. Çfarë gatuajmë tani? Një byrek tigani, kështu, si shpejt, pjesa e fundit edhe... Ato byrek tigani t'i kam qef se bëhen aq shpejt, po s'kemi qatë doni për shembull, një dormiell, pak ujë të vakët, vendosni tek vaji, pak uthut, pak vaj, që të zeni brumin mirë. Dhe sa unë flas këto, qepën e kam shtuar, te ku e kam shtuar? Tek ajo yndyra që unë kisha me specin e kush për së dyti. Kam shtuar qepën,
kripën. Opa! Sikurse dhe domatet në qetësin, në rahatin e tyre. Avash, ja. Do t'i shërit qikë specë, është se. Jo nuk e keni, po shtojni dhe pak, sepse bën mirë, sido. Kosa shkur vuri bamjet, vuri bamjet, që ne bëm një produkt, janë 2 receta, se recet që e dhe ajo. Ua, sa receta bëj unë. Një rrugë e 2 punë. Ua, sa receta bëj unë. Një rrugë e 2 punë. Riciklimi, pastaj janë gjithë të vakte për të mbuluar. Mëngjesi, dreka, darka, mos flasim për mes vaktet, por një grua që gatuan në shtëpi e di se sa e ngarkuar është dita, për cilë armishmërie për të patur një regjim të mirë ushqimor, se të hash kështu gjëra të thata të çastit është shumë kollaj, por duhet të ushqehemi. Tani, do t'i largoj që të gjitha. Zëmbrumin, vajin, uthullën, edhe kripën. Masën e kripës. Të gjitha, opa, të gjitha i heq dhe i lë vetëm. Ta zëm këtu tek fytasi. Mielin për pica, mielin për çdo përdorim, si të doni ju për mundësitë që kemi. Le të zbutet pak domatja, qepa, pak spezdigës dhe krip piper të zi për të rregulluar shijen, të cilën do ta përdorim më pas të mas tek një byrek po gatuajmë ne sot, sa të sjellim atë iden. Më pas brumin mund të jetë edhe në sasi më të madhe që mund ta përgatisni për më shumë. Kumaku i djeshëm. Atëherë. Kjo është lule kumaku. Shumë mirë. Që është bërë një çaj aty. Përdorni ujërat të bimëve të luleve, shumë mirë mund t'i përdorni në byrek, sepse japi një shije të veçantë. Dhe jo më kot thuhet çdo bim, çdo lule është natyra e ka dhënë për gatim. Po mirë e përdorim. Po, do ta përdor, prandaj, do ta përdor. Nga dje sot shifë as nuk ka ndryshuar ajo lulja forma petalet. Do të shtoj një mas mielli që unë e kam situr. Po. E kur themi te mielli, ju mund të merrni miell për çdo lloj përdorimi, unë kam marrë për pica. E kisha kollaj dhe mora për pica. Mjafton që të jetë ola dhe ola është për çdo lloj përdorimi. Ja, po. Lë dhe pak më tutje. Ky ujë i lules së kumakut nuk do të ndikojë tek shija, thjesht ajo nuk ka një aromë të fortë, neutrale tërësisht. Gjithçka je. Thjesht marrim ato vlera dhe gjithë ato substanca që përmendëm dje në emisionin ton dhe sidomos për ekuilibrin hormonal e shumë përfitime të tjera. Adrakadabra. Op, rini e përjetshme. Trup i dur, si 20 vjeç. O, a më thënë të ato temë. Po jo, se nuk e në gatimin e duhur këtë që po thua. E lash, po brum. Tani brumi është në mban rini të përjetshme. Pak aty dhe pak këtu. Shto miell, shto ujë, edhe bëhet brumi. Derisa unë të kem këtë masën. Nëse të duhet për të hapur petët, mund të përdorim edhe një seshten që kemi. E punojmë. Është një proces që nuk na mundon shumë, sepse është një miell i ajrosur, i imët, hapet shumë shpejt. Kështu që edhe ne nuk lodhemi shumë teksa punojmë me mielin Ola. Në çdo paketim të miellit Ola, që është çdo paketim te 1 kilogram, pra 1000 gram, keni atë shiritin transparent që ju tregon se sa gram do të përdorni, dhe po ashtu në një sugjerim që vetë Atlasi ju sugjeron për recetat të ndryshme. Kjo është gama e produkteve që kanë të njëjtin paketim, pra këtë paketimin blu, i cili na identifikon kryesisht mielin për çdo përdorim apo mielin për pica, po ashtu mielin e mistrit, mielin e mistrit të bardh apo mielin e mistrit të verdh që përdorim në gatime të ndryshme.
dhe brumi është gati për këtë byrek. I shohim dhe njerë së bashku të shkruara produktet e byreçkave apo byrekve të Tiganit që do t'i përgatisim tani. Mbushja është gati, qep domate, ndërsa për brumin do të kemi 700 gram miell për gjithë familjen, 350 ml ujë, krip, piper, vaj sipas dëshirës për hapjen e petëve, ndërsa mbushja dihet domate të mëdha dhe 3-4 qep. I byrek stinës me domate dhe qep në Tigan. Kjo është byreku. Kur brumi është gati? Brumi është gati kur anët Nuk ngjisin. e enës nuk ngjisin. Sepse ja. Ta punojmë tani. Këto byreçkat e Tiganit nuk duan besoj kulaçka. Nga një të vogël. Derisa, shiko. Brumi, mos e ngjitet, ja. E gjithë. Ky proces aktivizohet brumi, punohet brumi dhe e dim shumë mirë, sa më shumë të punohen brumrat, si të qoftet, si në brumat e bukës, duhen në 20 minuta. Dhe jo më kohët punojnë furrat, pasi që gjithë shka punojnë me brumatice. Po, që të rihet në gjdo qelisë të brumit, ja. Vaj dhe uthulla bëjnë zbutjen dhe shkriftimin e brumit. Kemi byrek të ndryshëm, që i bajmë byrekës jo petaniku jo këti, e kemi në Tigan, i kemi në Saç, i kemi vetëm në pjesën e sipër me të kapaku të Saçit, i kemi në fura po pa tjetër, sikurse i kemi dhe në ato që janë në formë pusi. Pra ka të ndryshme, sikurse edhe mishi që ruhet në pus. Ja, po e kam gjithë shka. Është gati brumi tani, do të hapim petët për ta mbushur. E trazojmë nuk i lag duart, sepse duhet të jenë në kontakt me petën, duhet të jenë të thata. Ja, shumë e duhur. E presim tani në katërsh dhe gati. Bëjmë të parën se vetëm 3 minuta na pas kanë mbetur. Ta skuqim pak, ta shijojmë dhe ta kemi bashkë me 2 të tjerat. Ngrojmë vaj ndërkohë. Me pak niseshte, që është e më imët, i mbajmë dhe të buta. Pra i bie këtu në ditën e sotme kemi përgatitur recetat për gjatë gjithë ditës, për mëngjesin, për drekën dhe për darkën. Vendosim vajin që të ngrohet. Gjithmonë dihet që brumi duhet të lihet, të pushoj që në të kemi një rezultat të mirë. E ti shkë mira janë bërë këto bamjet, a një të vogël. Shpresoj mos jetë nxehtë. Po. Shifeni, është ruajtur struktura, është e butë, e shishme, dhe për gjithë ata që këtu tek ne asnjë nuk i ngrën ka bamjet. Dëgjoj, të lutem më thoni një listë që çfarë nuk hani, nuk konsumoni ju, që janë nga këto bëjt. Po. Pjesa tjetër nuk i do. I ke qarë. Sa të mira. Të lumt goja, të hajni gjithmonë jemi një fjalë të mirë. Kush nuk i konsumon, konsumojini bamjet, mjafton të dini si jo. Nuk i duan Albana. Taksirat të ynë që ti konsumojmë të dyja bashkë. Do ndryshoni mendjen për
ata që gjithë jetën nuk i kanë ngrënë bamjet në këtë mënyrë, duke u skuqur pak, duke mos u jargavitur, janë shumë të shishme. S'mundem. Atëherë. Fjalët e shumta janë fukarallëk, si thot populli. Shtoj mbushje. Përhapim. Tani ajo është pak e nxehtë, do të presim që të ftohet. Qa, nuk do presun të ftohet? Se anvisa duan ta shikojnë të duhur. Edhe pakës fare këtu, besoj se e kam minutin. Opa. Dhe kaq, për fëmijët në shkollë, mund t'i bushni idet. Shpejt, se vajti ora për në shkollë. Ja ziljara, ora mbaroj, unë me zi pres, që ta takoj, opa, urdhëro. E ta lëm të skuqet, e lëm të skuqet, avash, vendosin një kapak, dhe avu që kryon në kapak, normalisht... E mbajnë atë më të butë. E mbajnë më të butë. Nëse e doni pastaj krokante, më pas, hiqin një kapakun, ja dale, super. Kjo ishte një variant i byreçkave të Tiganit në mbushje me domate dhe qep. As të traditën se të gjithë kemi ato preferencat tona të brumrat. Të lumshin duar, të tjetër me çfarë ta mbush apo do vazhdosh me punën këtu se mos na shkoj dëm pjesa tjetër e brumit. Ndërkohë ju përshëndesim nga kuzhina, do takomi pas pak pas fleshit informativ. Ju pres. Mirë se erdhët, në këtë hapësirë të rrezës tonë do të flasim për trupin e një gruaje pas të 50 vjetave. Si ndryshon, si të rikthejmë atë dashurim për fizikun tonë, edhe si të përballojmë me forcën tonë të brendshme atë çfarë ndodh së jashtmi, me disa rrudha më shumë, me disa kilogram më tepër, me një celulit më të shtuar, me një lëkurë më të varur, por një grua, teksa shef veten e saj përpara pasqyrës në këtë moshë, sigurisht që lexon në trupin e saj shumë lodhje, shumë sakrifica, përqafime, kërcime, dashuri, gjithçka. Pra, për të diskutuar se si duhet ta mirëmbajmë dhe si duhet ta shohim me çfarë syri ta shikojmë veten në këtë moshë, do të diskutojmë me Linda Kalemin dhe Landa Bakallin. Mirë se erdhët, kënaqësi që u kam këtu. Edhe si një trajnere imazhi, një image maker, po ashtu dhe një të dyja gra fitnessi, të cilat kanë dhënë ndihmë për gratë të cilat duan të kujdesen për shëndetin, por jo vetëm për gratë, për vajzat e reja, sepse në këtë moshë fillon dhe kujdesi për veten. Tani, vjen një moshë që na ndryshon fiziku, apo jo, nuk kemi më dëshira për të patur një trup të bukur është e përjetshme, por vjen kjo mosha që ndryshimet janë. Ndoshta fillojnë dhe më herët. Linda, ti vetë si e ke përjetuar? Të fillojmë nga vetja jote. Tani, sigurisht, unë jam e kësaj kategorie, pra mbi moshën 50. Në fakt, tek personat që janë të zakonshëm, që kanë profesione zakonshme, kjo është sigurisht është ndihet më tepër. Tek personat që merren me sport dhe që janë profesionistë, që janë të baletit, të lëvizjes, të sportit, e disiplinave tjera që kanë bërë me lëvizjen, sigurisht që kjo ndihet shumë më pak. Sepse është e rutina ditore që ti nuk e ndjen. Unë edhe kur isha në vite përpara, që më thonin kur pyesin mjekët që ke hyrë në menopauzë apo jo, nuk e di, domethënë nuk e rimendojsh edhe thoja po prit, jo, nuk mbaj mend asnjë shqetësim, sepse trupi është i nxehtë vazhdimisht, djersite vazhdimisht, është në lëvizje. Dhe sigurisht duke qenë muskujt më të formuar, duke qenë më në formë, pra më të kontraktuar se sa më fit, duke qenë trupi më fit dhe duke mos patur varje, nuk ndjen dhe rëndesën e moshës, sepse rëndesë, pra ajo ndjesia që po kalon mosha është lëvizja. Pra është ajo rëndesa, është lodhja e gjunjëve, është ajo varja që ne se kuptojmë. Edhe varjet e trupit. Kështu që në qoftë se do t'ishe, pra në qoftë se do të merre me sport, dhe besoj që edhe komuniteti që merre me sport, janë pak a shumë koshient, këtë e shikojnë që nuk është shumë e ndjeshme. Por problemi më i madh që është përveç problemeve fizike, janë edhe problemet psikologjike, që janë humbesimi tek vetja, fillon inferioriteti, fillon ajo stresi. Ka veten e ndjen si të huaj, po jo
Jo dhe jo si në paqe me të, apo vjen një moshë dhe stabilizohet, thua tani këtë moshë ka mund të ta pranojmë si që është. Kjo është më problem kur janë edhe partner, që janë burë grua, ndjetë, vjen aty në palesë e thotë jam plakur, më vjen zorë marrëdhënia me, ose edhe marrëdhëniet familjare, apo që janë intime, ndikojnë tepër të kjo, sepse fillon ajo, do me thënë, humbja besimit tek vetja. Po presioni social, për shembull, ky presioni i bukurisë së përjetshme, se tani edhe gratë në këtë moshë kanë rrjete sociale, navigojnë, shohim. Ky standardi që vendoset në rrjetet sociale indikon këtë moshë? Për dukjen e tyre? Po, patjetër që ndikon, si pozitivisht, ashtu edhe negativisht. Pozitivisht ndikon se po ta shikosh moshën biologjike, më përpara duke qenë femrat më të plakura, nuk është se mbanin shumë veten edhe se lëviznin më shumë. Këtë gjë shikojmë dhe vërtetojmë me fotot e mamave tona. Ndërsa, kjo është e vërtet. Ndërsa tani kur thua, më përpara kur thoshim 30 vjeç ose është plakur. Tani 30 vjeç, po tani fillon jeta. 35 vjeç. Po, edhe më sipër. Pra shikoj një mirëmbajtje më të mirë të trupit, qoftë nga ana estetike, qoftë nga ana e të ushtruarit me aktivitet fizik, ose edhe nga këto ndërhyrjet e vogla dhe të bukura, që janë brenda normave. Por për ta plotësuar, thjesht, mua më kujtohet një gjë, sepse thjesht mos flasim teorikisht, po unë shikoj dhe arshivën e fotove të mia. Sigurisht, në fëmirin tonë ishim bardhezi. Pastaj mosha e rinis. Shikoj fotot e moshës së rinis. Dukeshit, se unë jam më e vogël, dukeshit si më të rritura për moshën, se i krahason me... Jo, po, është ajo një, po është edhe kjo. Unë për shembull mburresha, apo femrat atëherë mburreshin vetëm me portretin, sa e bukur ajo, sa e bukur kjo. Por shikoj, domethënë kjo ishte në jetë rutinë time, kur veta në Turqi, shikoj që në moshën 45, fix u bë një katalog në një agjensi mode, që unë trajnoja modele, dhe më thanë zyshajte të bëjnë një katalog ty, me që je mosha 25. Fix 25, mua i në gush që kam pas ditë lindjen, më kanë bërë sa foto, dhe unë i kam publikuar ato në Facebook, se para kësa mosha unë nuk i kam, akoma si kam hedhur, se kanë qenë në Shqipëri ato foto, shikoj që unë kam qenë shumë ma mirë moshën 25-50, se sa moshën 35. Kjo është më vërtet. Kjo është më vërtet. Unë mburrem vetëm me fotot e moshës 25 vjeç, sepse unë aty kam nxjerr trupin, muskujt, kofshët, belin, unë fotot tilla nuk kam fare në arshivën time. Edhe pse kemi bërë ca foto në plazhin e Durrësit, në Rore, në bregun e Detit, nuk kam qenë, nuk dua të them, po atëherë thonin që kur hyti në klubin sportiv, thonë erdhi bomba. Edhe unë thoja, po unë jam pritë, unë jam... Me të drejtën bombë keqë. Mirë, më falë. Kemi, do më thonë, sportistë... Të gra që kujdeseshin, kuronin vetën e tyre në atë periudhë, e cila u bë edhe një formë frymëzimi në ekran, apo jo? Po ka qenë mosha shumë ere. Unë atyre kam qenë 35-40. Kurse 25-50, pra kemi trupa shumë të bukur, kupton, janë dhe moshat të mira që luajnë tenis apo luajnë, merret me aktivitete, por unë shikoj, pra një grua 25-50 mund të jetë shumë në formë se sa një 35, se në qoftë se stërvitesh, pra unë ja dedikoj stërvitjes të, prandaj nuk jam për këtë mbi 30 apo mbi... Kur fillon Landa merr atë kthesën e fuqishme trupi një femre, në cilën moshë? Flas për një grua që nuk po dedikohet në palestër. Mbi të 20-ave. Mbi të 20-ave. Fillon kështu vitat një rënje kështu pikjat që... Si fillon, si e ndjen një grua? Atëherë fillon me varjen e lëkurës, të duket sikur ke celulit, po faktikisht është vetëm lëshimi i lëkurës, që varet nuk e ka atë tonusin, fillon rënja e muskulit, nuk je më aq e tonifikuar, sa të shkeqën më e re, fillon nuk mban më ngarkesë në stërvitje, fillon bie metabolizmi, ti do kesh më të vështirë për ta ruajtur peshën sepse nuk djeg më trupi, pra është më i ngadalt. Duhet, nëse kur kemi qenë të reja kemi ngrënë mirë, tani duhet kujdesim edhe për mënyrën se si ushqemi. Pra, këto ecin paralel njëra me tjetrën dhe besoj që duhet jemi vërtet kujdesshme, sepse dhe ngarkesën që neve e marrim tashmë me aktivitet fizik ose sportiv nuk mund ta marrim se ç'kemi qenë të reja. Pra duhet kemi një metodë stërvitje dhe duhet jemi shumë inteligent për mënyrën se si ushqehemi. Po, kjo është e drejtë, pra që duhet të heqim disa gjëra që nuk na bëjnë mirë, apo të nëse ka një ekuilibër dhe nëse gjendet ky ekuilibër, aq më mirë. Pastaj nëse e kemi tepruar me diçka, duhet të ecim që të krijojmë atë të mesmen e hartë ekuilibrin. Gjithsesi, dashuria për trupin duhet jetë në çdo fazë. Është një lloj rindërtimi i një marrëdhënie të re që ne krijojmë për së dyti me trupin tonë.
kemi qenë të reja, kemi qenë më tonifikuara, por në këtë moshë fillon një perceptim tjetër. A është e vështirë të rindërtosh edhe një dashurim për trupin në këtë moshë? Unë bëtë mirë që ma kujtua, sepse më erdhe në mend diçka tjetër. Unë vazhdimisht përveç palestrave, që u bë shumë vite që merrem me këtë punë, fillova vitet e fundit, sidomos nga pandemia. E këtej gjithmonë kam trajtuar se si mund të stërvitesh pa shkuar në palestër, sepse si shtat ju, koha ka evoluar. Domethënë njerëzit nuk janë komfort, nxitojnë më tepër, kanë probleme më tepër, familja, fëmia, jeta sociale e tjerë, mbase nuk kanë mundësi ekonomike apo kohore që të ndjekin palestrat. Atëherë çfarë duhet bëhet? Aty ku jeni, ja këtu ku jam në zyrë, mendoni. Tani ka edhe mjete komforte elastike. Ka ato rrathët për muskujt e brendshëm. Unë vazhdim ka ato girat që i themin peshat. Mund t'i mbash në sirtar. Tani peshat edhe mund mos duhen më se elastiku duke punuar në çdo drejtim, qoftë mbrapa për krahas për të brendshmet, qoftë anësore, qoftë për dhimbjet e shpinës, qoftë duke punuar. Unë këto programe i kam dhënë vazhdimisht për televizione turke dhe shqiptare. Si të stërvitemi në ambiente ku jetojmë e punojmë. Këto i kam dhënë edhe në turqisht edhe në shqip. Por mund të gjenden nga specialistë huaj. Nëse duan, sigurisht edhe me emrin ti mund të kapin, se i kam këto nga 5 minuta një program. Se si të kurojmë gjunjët, ku jemi ullur në divan në shtëpi, duke parë televizorin, se si në të njëjtën kohë të kurojmë gjunjët, apo të forcojmë kofshët, apo të forcojmë vithet, të gjitha mund t'i bëni në divanin, ku jeni, mund t'i bëni në zyrën e punës, ju këtu në... Është vullneti, se sa ti dëshiron që ti bësh të ushtri, me zi gjithmonë gjendet ko, apo jo? E dashur, dëgjoj, vullneti sigurisht që është problem, po ka një gjë. Kur të vjen veza në derë, po duhet patjetër po. Atëherë thotë që tash unë palesër nuk shkoj do thotë. S'kam lek, s'kam kohë, kam fëmijë dhe tjera. Kam dhimbje mesi, kam dhimbje gjunjësh që kështu. Një njeri që do zbukurohet, do ta gjej se s'bën. Është edhe çështje mendësisë, edhe në shtëpi thotë varet se çfarë perceptimi ka pjesa tjetër. Bashkëshorti për shembull. Ku e dim ne se si e merr apo jo përsi për këtë. Më fal, bashkëshorti është në punë ajo duke nxjerrë tenxheria, ty shtrihet në divan, fillon punon vitet. 2 minuta, shkon trazon gjellën. 3 minuta një ushtrim tjetër, më shumë se 3 minuta. Kjo është shumë e vërtet që është edhe çështje nevoje, sepse unë shikoj që dhe frekuentimi, domethënë dhe personat më sistematik për kryen aktiviteteve fizike janë të moshës mbi 40, sepse shikojnë që trupi po ndryshon dhe duhet ta mbajmë trupin, duhet ta mbajmë për të qenë mirë. Kupton nga të gjitha aspektet fizike, emocionale, problemet e menopauzës, lëshimit të trupit, densitetit kockave. Pra, kur vjen një moment, është shumë e vërtetë ajo që tha Linda, që ne duhet ta mbajmë trupin, dhimbjet e mesit, dhimbjet e gjunjëve, ta gjejmë mënyrën dhe metodat për ta bërë funksionale dhe për ta larguar. Pra, në çdo moshë, në çdo moment të rënjes, varjes, mund të rindërtojmë përsëri trupin që duhet. Nuk është një program, më fal, gjithmonë kjo pyetje bëhet nëpër panele dhe është shumë e drejtë sepse njerëzit kanë të drejtë pyesin. Jo, se kush jam ndjek thotë, a kam unë kohë, jam domethënë tani në këtë moshë mund tani unë të filloj të bëj aktivitet fizik? Më fal, të erdhi veza, sepse jo më fal, gjithmonë të kjo është kur vjen paniku që bobo u vara, bobo burri më prek, se vinë aty thonë, shiko si jam varur, më vjen zor kur më prek. Atëherë bëj o do vish palestër, o do gjesh opsion tjetër, do futesh në thik, që për mua ajo thika është e fundi fare. Përse nuk e provon me 3 minuta. Njeriu duke provuar dhe duke parë suksesin dhe rezultatin, do të shtyhet vetë për këtë. Dhe kjo nuk ka moshë. Si mbas moshës, aq fuqike, do ta bësh 3 sekonda, do ta bësh 5 minuta, një herë e bën çerekore. Nuk mund të justifikohesh që nuk ka kohë, sepse po ta përshkosh lëvizjen apo këtë formimin e trupit, ta përçosh në jetën tënde, mos jetë një program i veçantë, që unë do marr çantën, do shkojmë palestër, do një rruga, një orë parkimi, një orë stërvitja, të shkon 3 orë. Brenda përçoheni në jetën tuaj. Unë këtu po flas me ju, mund të rri dhe kështu. Ja, edhe kështu shtrëmbër. Mund të rri dhe kështu. Dhe në momentin që unë rri kështu, filloj shtrëngoj barku, shtrëngoj shpinën, punoj në tastier, me veten tënde. Po patjetër mbante shpinën. Edhe kur shkon bën pazar, ecën me hapa pak më të shpejt, mban peshat, qëndrimi, i hedh hapat pak më të mëdhenj, kontrakton vite, domethënë ti gjen metodat dhe mënyrat për të stërvitur. Mosha biologjike, do thuash që po jo më dhëmbin kockat, po jo s'munde, po çapo flasin. Mosha biologjike është mosha biologjike, por ne sa të mundemi ta parandalojmë rënien e tonusit muskulor, ta ngadalsojmë, domethënë me anë të aktivitetit fizik dhe lëvizjes. Kjo është e gjitha. Të bëj një pyetje. Prap është brenda kësaj teme. Mendoni se sa është një potencial i madh gransh dhe meshkush që merren me palestra dhe gjë shumë e bukur i përgëzojmë.
Çfarë ndodh? Unë i xhiroj shpesh edhe i shikoj sa po lëm palestrën me një ton kështu me një tempo të fortë, vlerësitet, punon programin profesional që i ka dhënë trajneri, merr çantën, shkon në shtëpi, fillon kurruse, se do punojnë kompjuter, shkon, pra nëse gjatë ditës që janë e pakta 10 orë në këmbë që jeni në një tjetër aktivitet, ju nuk dini të mbani trupin domethënë drejt, shtrëngoni muskujt, mos lëshoheni, pra mos të leni në dorën e gravitetit, atëherë çfarë ndodh gjithë stërvitja që bët. Nuk ka efekt, ose do të ulet ajo, domethënë rezultati. Keni vënë re një disbalancë që të dyja për shkakun që deri tek standardi jashtëm i bukurisë i kemi vënë re gratë që kurohen që tek fytyra, tek flokët, vishen, thojnë, pedikyrit, gjitha, po ende ka mangësi tek pjesa e të qenit të shëndetshme edhe së brendshmi? Sepse në mashkullet jemi akoma në atë fazën e fasadave të gjithë. Gjithmonë jam ora minutat, sepse është tema tjetër kjo. Është tema që e shqetëson sot komunitetin grua. Ju e kuptoni që çdo femër do të jetë e suksesshme në karrierë, në marrëdhëniet familjare, pa në partner, që mund të jetë burri, dashuri, shoku e tjerë. Problemi më i madh është se mbasi mbaron të gjithë këtë komforin e jashtëm të trupit, fytyrës, të gjitha, do të jesh në kontakt trupi, lëkure, marrëdhëniesh me një person. Ai person nuk mund të eksitohet nga thonjtë e gjatë, nuk mund të eksitohet nga trupi, kryesorja është të prekurit. Këtë e thënë dhe specialistët. Në qoftë se prekja është një trup është cilësor, është në formë, sigurisht një 50 vjeçare mund të jetë si 30, por nuk mund të jetë fare varur që të rritë bëj flokët e bëj thonjtë, dhe pastaj thotë që bobo thotë më vjen turp të futem në marrëdhënie me dikë, sepse më vjen zor se më varet para dhe më varet mbrapa. Atëherë, këto kostot, nëse e keni të kufizuar koston, këto kostot është mirë që ti shfrytëzoni për shëndetin e trupit, për formën e trupit, se ajo krijon një marrëdhënie shumë më të shëndosh. A ndjen dhe sensuale pas të 50-ave gratë? Ndjen ende të dëshiruara apo shoqëria vetë mentaliteti, vetë mosha, i fshin kjo nga dera e dëshirave? Unë besoj që i vlerësojnë më shumë veten. Si më bën që të kthejnë kokën. Po tamam, tash më fal, një grua 50 vjeçë shumë e re. Unë shikoj është rritur si mirë pas të 50-ave. Shiko. E duan më shumë Niki veten. Janë më të merren më shumë aktivitet fizik, kurohen më mirë. E kupton, edhe ti e vlerëson moshën, ti je e kuruar dhe patjetër që rritet edhe vetbesimi. Domethënë unë mendoj që femrat plus të 50-ave plus të 40-ave janë më mirë, janë shumë më mirë dhe më të investojnë më shumë. Po. Po nëse i krahasojmë me gratë e vendeve të tjera, meqense keni prekur disa vende dhe e dini pak a shumë mentalitetin e grave të kësaj moshe. Unë kam punuar, ju e dini, domethënë 30 vjet Turqi nuk janë pak, sidomos të jetosh dhe punosh me elitën. Përveç saj, si trajnere i imazhit, atje unë gjithmonë kam punu dhe je detyruar punosh me elitën se ata kërkojnë këtë gjë, edhe një periudhë kohë në Itali kur atë menti që mora djalin dhe punova dhe në Itali, në Milano. Ajo që është në imazhin e jashtëm të komunitetit ton, apo vende si Yni, me këto vende, kjo ndryshon. Jashtë janë më të thjeshtë. Për shembull, në Turqi, të shkosh me makjazh, make-up në palestre, në klube sportive, është jashtë asaj, domethënë të përditshmes. Nuk e quajnë si vlerë, përkundrazi, sepse dihet që sporti apo djersa ndikon. Ose kur shkon mbahen, janë të mbajtura, por jo të... Nuk e te kalojnë. Domethënë, tualeti është për vendet ku bëhet tualet, ndërsa palestra është për të ushtruar. Pra vlerësojmë vendin. Edhe këtu te neve, më vjen shumë mirë, shumë rrallë. Janë femrat që vinë me tualet shumë rrallë, po të flasë 95% vinë për të ushtruar dhe më vjen shumë mirë. Qofte edhe kur ecin, më përpara vishnin taka, minifunde, tani shikon njerëzit më të thjeshtë në rrugë, me atlete, domethënë një pjesë është që edhe rinia ka ndryshuar, domethënë vishen goxha hishëm. Mbaj mend fillimet si dilnin në rrugë me taka. Tani shumë rrallë vishen taka, madje shqyr që kanë dalë dhe kostumet me atlete. O them që për palestra ka ndryshuar, kjo sigurisht sepse janë më koshient këtë, por akoma në jetën ditore tek neve, zakonisht sigurisht që ka ndryshuar, sepse 20 vjet para kur vija unë këtu 10 vjet para, më shikoja buzët me kalem në për rrugë e këto. Tani është rralluar, por gjithsesi nuk është kultura e vendeve të zhvilluara që të rinë vetëm me pantallona apo me botë, me kambiale, thjesht. Me gjithë ato femrat më të bukura ne i kemi.
Ne kemi, pa tjetër. Më të hishme, më të bukra edhe tani po. Kjo është tjetër temë, pra bukuria me të mbajtur. Edhe jo, më vjen shumë mirë që në rrugë, unë më përpara, kur dilja në rrugë, shikoja një veshje skandaloze. Unë nuk eci dot me taka, por mua kur vesh taka është problem. I shikoj që njerëzit ecin mirë, veshin atlete, dhe më thënë janë komod, fundjavat e tyre i ke me tuta, i ke sport. Po, e vërtet. Po edhe postura është me mirë, apo jo Linda, kur jemi me të sheshta. Në base në ambientet e sportit, ka të drejtë Zysha, por unë them akoma nuk jemi në të njëjtin nivel. Për shumë të dalë një bulevard, vazhdimisht është një bulevard 11 km Bagdatit, që thonë Turqi, ke vetëm me qenë ose edhe këtu ka, por janë vetëm sport. Me pambuk, me sport, me gjërat thjeshta, me flokët bisht, as makjazh asgjë. Këtu i gjenë të përzira. Pra, është edhe kjo kategori që kanë esur, pra, për veshjen ditore, pra, simbas kritereve, veshja në protokoll. Duke undalur të kjo pjesa e protokollit apo e veshjeve të kryesisht të grave në politikë. Janë disa foto të cilat i ka zgjedhur stafin për të komentuar, duke qenë se Lindën e shohim shpesh të shkruaj statuse në rrjetet sociale në lidhje me si le themi trajnere imazhi për veshjet e zonjave politikane apo e bashkëshorteve të politikanëve në botë, të kanë bërë përshtypje her pas here evente të ndryshme, të rastësishme apo jo, të kanë vrarë syt dhe i ke komentuar. Gjithsesi, ne kemi zgjedhur disa emra dhe ti mi komentome nga një fjalë si vishet, si mbahet dhe sa herë zbaton atë rregullin. Sigurisht, unë duke trajnuar kam në 2000 kam filluar te klubi Fenerbahçe, kam krijuar atë, si thonë, qendrën time të image maker, pra të prezentabël, për të qenë prezentabël, dhe duke trajnuar elitën e Turqisë, është kënaqësi që të analizoj edhe liderët tanë, por më shikoj një diçka këtu, akoma nuk mirë pritet kjo, sepse zakonisht atje të falenderojnë edhe vinë, thojnë më thuaj, sigurisht janë dhe privatësi këto dhe ne i ruajmë këto, por këtu shikoj nga njerë që x person, unë kam 10 vjetë që edhe me video edhe me argumenta, se ku duhet, se ku qalon do një tek tuk në një. Pëlqen ndonjë politikane që vishet bukur dhe që ndjek me këshëri, cila është ajo? Unë kam 3 muaj që kam ardhur dhe nuk i ndjek shumë, por ajo që më ka bërë përshtypje, për shembull shikoj që Mimi Kodeli është me rregullt. Pra është më brenda kornizës veshjes protokollare. Sigurisht ka dhe të tjera që tek tuk, pra mund të jenë shumë të rregullta, po mbase unë nuk i kam kapur. Unë sapo kam ardhur dhe mendoj që të krijoj një arshiv tjetër. Dhe do dëshiroja që personat që, sigurisht se ne jemi vend i vogël dhe njihemi me njëri tjetrin, personat që do t'i analizojmë, mendoj që do t'jem e mirë kuptuar, sepse ky është një profesion edhe... I kalojmë edhe një herë, ndërkohë i shohim së bashku fotot. Ja, pak përpara ishte... Këtu Linda, zonja Linda është korrekte, sepse nuk është dhe në detyrë. Ja, edhe këtu, kjo veshje më pëlqen, por varet edhe me çfarë misioni është. Unë nuk jam dakord për një bisht flokësh që ne kemi në kulturë që i nxjerrin para, mbase e patë edhe atët përfaqësuesen e Europës që erdhi, shumica e politikanëve nuk kalojnë, flokët e tyre nuk kalojnë mbi supë deri te gjoksi. I kanë mbarojnë tek supi. Këti i thonë floku i edukuar. Është ky floku që duhet të ketë një grua mbi të 50-ta? Jo, nuk ka lidhje me moshën. Ka lidhje me moshën? Sigurisht. Për shembull, asnjëherë shikoni gjithë lideret. Janë veshjet e Linda Ramës, të gjitha në evente të ndryshme. Po tani duhet të qëndroj pak, mos eci kaq shpejt. Këtu ai floku është një flok i zhubrosur, i shpufurisur, nuk rrit asnjë gjë në këtë rast, po veshja ishte korrekte nëse do të ishte në detyrë. Se Linda nuk është në detyrë. Zoja Linda. Këtu janë shumë pak, pra, veshja kuqe është në rregull në këtë rast, sepse kjo është zonjë e parë dhe nuk është në detyrë, shoqëron, sigurisht, nuk mund të jetë edhe veshje sociale, kur bashortin e ka politikan, edhe është brenda rregullit, por nuk e shikojnë total. Unë këtë e kam gjykuar, këtu është me kapuç. Ka qenë në një summit, besoj, dhe unë për këtë kam bërë një video për të dy bashkë. Kjo veshje është shumë e gjatë, shkon deri tek fusët, dhe për raste të tilla asnjëherë veshja nuk shkon deri tek fusët, kur ka të bëjë me gjithë kryeministrat e botës, apo kur ka poza ose misione që themi evente që kanë të bëjë edhe me tema politike. Asnjëherë nuk shkon deri tek kyçi i këmbës. Duhet deri te pulpa, ose pak më poshtë se pulpa. Atëherë quhet dhe klas dhe fustani gjatë, po jo deri tek, se fustanet që janë deri tek kyçi poshtë janë për skenë. Janë fustane skene. Jorida Tabaku? Jorida, ja, shikoni nga larg, tash ma hoqi, se unë duke komentuar duhet të më mbani pak te fotoja e parë,
Se janë të gjitha në grup? Sepse kur flas duhet edhe dikush ta shikoj. Aty zonja Jorita është brenda rregullit, por duke patur parasysh që këmba aty ja ta mbajmë. Këmba këtu nuk është estetike, se ka edhe toleranca. Mund ta mbash edhe 3 gish porgjurit. Këtu atëre këmba do duke më estetike. Kjo është e errët dhe duket që është brenda kornizës, por floku shikoni si është si shtollunga. Mirë, ajo është duke ecur, dhe jo, kjo është krijuar nga ecur. Jo, është në detyrë. Ky flok edhe para një ore kështu ka qenë. Sepse Shqipëria nuk është se do ecësh me kilometra. 10 minuta me vetur, 5 minuta te parlamenti, ky flok me shtollunga duhet jetë më i edukuar, duhet jetë më dik, pra që i themi, në më kyç. Që i thonë, pra, o katror, o i prer, o me shkall, duhet jetë i edukuar. Këto flok në përgjithësi në Shqipëri ne ndeshim shumë, me shtollunga dhe ca fije shkojnë lartë e ca poshtë. Megjithatë kjo duhet jetë foto e vjetër, se unë di që zonja Tabaku i ka prerë, i ka më të imta dhe më të shtruara. Nuk e kam me zonja, se sa e kam që dua të jap mesazhe të tilla për persona që janë të interesuar për të qenë pra brenda kornizës veshjes. Si rasti i tanishëm është e njëjta. Këtu e kam më të edukuar, sepse nuk i shkon pra pa formë floku, ka një lloj forme, ka një lloj kreri dhe është më po megjithatë e ka këto flok që shkarkohen mbi supe, nuk kanë asnjë favor për një femër. Shikoni gjithë politikanët, duke filluar nga Merkel, gjithë politikanët e botës dhe gratë yjet e Hollywoodit në botë, asnjë grua mbi moshën 50 nuk i mban flokët e gjata, se floku i gjatë gjithmonë të çonte klasike. Para do më shumë kohë, të bezdis, nuk edukohet kollaj, të çonte klasike. Nëse kemi ndonjë foto tjetër para sa, do doja një këshill prej lindës për gratë të cilat do të hyjnë këtë vit në parlament. Çfarë këshille do t'i jepi? Sepse mund të jenë vajza të reja që hyn për herë të parë në parlament, gra të reja. Zonjat tona të nderuara, sepse janë zgjedhur nga populli, unë ofroj shërbimin tim pa asnjë lloj interesi, e bëj me kënaqësi, sa të pi një orë kafe, 2 orë kafe, bëj muhabet, mund të kontaktojnë dhe me mua nëse kanë dëshirë. Por rregulla protokollare, ato mund të gjejnë shumë kollaj edhe në për internet, por ka një gjë. Çdo veshje ka dhe tolerancën e saj, sipas trupit, sipas qafës, se ka që nuk i shkon qafa, jaka nuk i shkon, duhet jetë gjoksi i madh, i vogël, pra duke pas specifika të ndryshme trupi, veshje protokollare ka edhe toleranca se cila i shkon, cila nuk i shkon. Në një ngjyrë më të, le themi që rekomandohet materialet, për shembull sateni ose këto janë ndoshta të tepërta. Po, janë disa materiale, sidomos ato me shkëlqim, të heqin dorë nga materialet me shkëlqim në detyrë nuk ndodh. Mund të veshin zharse, puplinin, pambuku, do më thonë, basi basic që themi, nuk përdoret në protokoll, por si do që tjetë, duhet kënë parasysh konturet e veta, duhet kënë parasysh ato specifikat e trupit vetë. Të mbulojnë defektet mirë. Të mbulojnë, sepse një trupi shëndosh lartë nuk mund të ketë të bardha, sepse e bardha gjithmonë zgjeron, e erta gjithmonë pakson. Kështu që nëse kanë këmbët nëse janë të gjata, nuk mund veshin taka mbi 7 pont, që është maksimale 7 pont në protokoll, i shikojmë nga njerë kur esin nëpër korridoret e parlamentit me taka më të larta që tregon dhe thyrje gjunjësh, se ajo të vështirëson dhe nga ana teknike. Janë këto, domethënë, fustanet që mbi gjuha, po nën gjuhë, do të kenë parasysh ato specifikat e këmbëve vetveta. Ka shumë opsione, prandaj do doja t'i ndihmoja, por më fatkeqësisht tek neve nuk është kjo kulturë ndoshta për tu. Jo, nuk është. I bëjnë vetë këtë zgjedhje. Jashtë falenderoj. Jashtë ndoshta kanë një përkujdesës të imazhit, sidomos gratë të cilat janë më të interesuara dhe kur jep një këshill jam miqësore, kur jemi duke folur bashkë, e mos sa mirë po ta kishte këtë flok kështu. Ua sa mirë, faleminderit thonë, edhe duke qenë elitë dhe politikan. Unë kam trajnuar ministra, kryetar bashkie aty, dhe të falenderoj kur jep një sugjerim të tillë. Këtu ja ofron, i thua, jeni të mirëpritura, mjafton që të krijohet një besim. Që po, Linda, biles unë e marr me fotot që janë të më përparshme dhe them shikojmë pas një javë. Si mund të transformohet dhe të ndryshojë dhe ajo është kënaqësi, është kënaqësi sepse krijon një besim që more, domethënë një sugjerim, një shërbim që ja vlejti, sepse kjo në karrierë, sot në karrierë është imazhi. Imazhi kryesor, patjetër. Ka qenë dhe është dhe do të mbetet. Ju falenderoj shumë. Faleminderit Landa, faleminderit Linda për bisedën. Duani veten dhe du të prekim dhe këtë pjesën tjetër, që përveç kujdesemi së jashtmit, kujdesemi edhe së brendshmi, se shumë pak flitet për ushqimin e shpirtit, por gjithsesi ndoshta në takimet të tjera mund ta diskutojmë. Faleminderit edhe një herë, ditë të mbar, ka publicitet, do të kalojmë pas pak me një histori suksesi nga Texas i largët.
Do të kemi tani një komunikim virtual, në fakt është një histori suksesi që na mbush të gjithëve me krenari. Ai është një shqiptar i cili ka ndërtuar jetën dhe karrierën e tij përtej oqeanit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që nuk ka harruar rrënjët e tij, identitetin, komunitetin e tij. Në 14 maj të 2025-s, pra vetëm pak ditë më parë, Gino Mulliqi është zgjedhur zëvendës kryetar i qytetit Wiley në Texas, një post ky rëndësishëm në politikën lokale amerikane, por dhe një moment historik në karrierën e tij, por edhe në komunitetin shqiptar aty padyshim që do të jetë pjesë e prioriteteve të Gino Mulliqit. Me përkushtimin dhe shërbimin publik, me ndershmërinë dhe transparent, Gino është tashmë zëri i shumë njerëzve dhe një frymëzim për shumë të rinj të cilët aspirojnë këtë aspekt në karrierën e tyre në jetën në Amerikë. Do të flasim gjithashtu dhe për udhëtimin e tij, për familjen dhe për rolin e tij pikërisht në këtë post. E përshëndes fillimisht nëse e kemi zgjuar erët, po. Gino, të përshëndes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë që gjeta. Është shumë erët besoj për ty, po unë të falenderoj për kohën, i ka ky post edhe këto hesape. Vjen me poste. Shumë urime dhe shumë suksese. Vetëm pak ditë më parë tashmë ka ndryshuar çdo gjë në karrierën tuaj. Po do doja ta nisnim fije në historisë që nga fillimi, kur keni shkuar në Amerikë për rrugtimin tuaj aty dhe ndërtimin e familjes e të tjera si këto. Së pari ju falenderoj që më keni në emisionin e juaj. Për neve shqiptarët kur nuk është herët, kështu që jam me kënaqësi jam këtu. Unë në Amerikë erdha në vitin 2022. Erdha si exchange student, ishte një program i shkëmbimit të studentave. Fillimisht jetova në Oregon State, në një familje amerikane aty rreth 6 muaj, 6-8 muaj kam ne. Atëherë vendosa që pasi mbarova studimet e shkollës mesme, vendosa që shkoj në fakultet, u zhvendosa në New York, ku kam edhe familjar. Mbarova studimet atje, fillova të punoj për një kompani që quhet Verizon Communications, edhe aty pak a shumë i mora hapat e parë edhe të shkollimit edhe të punës edhe të jetës. Atëherë siç e ka edhe fati, bashkëshortja ime Blerina jetonte në Texas në atë kohë. Kështu që, si që thojnë të na në Kosovë, nga e kam bashkëshortën, edhe unë tani erdha në shtetin e Teksasit. Është ajo shpreha te fshati gruas. Te fshati gruas, absolut. Gruaja shumë e fortë, kështu që duhet t'i japet mundësia. E kuptova. Gruaja kishte vite që jetonte aty apo jo? Po, bashkëshortja ime ishte këtu që nga viti 1999. Ku jeni njohur? Jemi njohur në fakt në PEI, jemi njoftuar në PEI, edhe kemi biseduar virtualisht pasi jemi kthyer nga Kosova, edhe kështu, siç e ka fati, një gjë tjetrën edhe sot jemi bashkë 12 vite. 12 vite dhe prindër të 2 fëmijëve, apo jo, djalë dhe vajzë? Prindër të 2 fëmijëve, po djalin Gertin e kam 12 vjeç, vajzën e Reinën e kam 9 vjeç. Bukur fort, familje shumë e bukur e shëndetshme. Më thuaj pak si u përfshive në çfarë të shtyu të angazhoheshe në jetën politike dhe publike të qytetit ku jeton? Dëgjon, gjatë rinisë time, në fakt, kam qenë në luftën e Kosovës, edhe kam përjetu luftën e Kosovës, isha vetëm 13 vjeç. Koncepti i komunitetit, ose t'jem pjesë i komunitetit, ose përfshirja e gjithë neve gjatë luftës ishte që gjithë jemi sa më shumë bashkë që të forcohemi dhe të ndihmojmë njëri tjetrit. Në kohën e luftës nuk kishte gjitha gjanat që duhesh t'i kesh si një familje apo një komunitet në atë mënyrë se Serbia gjithherë ka qenë okupatori dhe nuk ka lanë të ngritesh apo të arrish në një qëllim që duhesh të arritesh. Kështu që esenci i komunitetit u zhvillua në mua në moshën e fëmijërisë. Pasi erdha në Texas, në qytet nga New Yorku, është fakt një qytet më i vogël, isha pjesë e komunitetit dhe fillova të jemi aty ku jetoj, ku mendoj me rrit fëmijët,
bëhet që t'jem pjesë ati komunitetit, integrohem gjitha lamit, si zhvillimi ekonomik, si zhvillimi politik, si zhvillimi i sigurimit ekonomik, si i sigurimeve të policisë, të zjarfiksave gjitha tjera, ishte pjesë që kam shpreh dëshirë të jemi të integruar, aty kam pas edhe bizneset e mia, kështu që isha që t'jem pjesë e politikbërës amerikane, pasi që edhe fëmija e mi do të korrin të ardhurat e investimeve të mija në atë formë ose në atë platformë, se sa më mirë që të bëhet qyteti ku jetojmë ne, aq më mirë edhe do t'jetë për fëmijët e mi, për bizneset e mija, për gjitha. Absolutisht. Ju duke qenë ndër të paktët, ndër të rrallët shqiptar në poste të tilla, sigurisht që është më tepër se sa një përgjegjësi për të gjithë komunitetin shqiptar që jeton aty, si do të ndikojë, le të themi, ky post në pika kryesore që ky komunitet dëshiron që t'i përfshini ju. Komuniteti i shqiptar në Texas, posaçërisht në Dallas, ka qenë dhe është ndoshta një ndër komunitetet më të organizuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka shqiptar nga gjitha trojet shqiptare, Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, Malzi. Ne gjithherë kemi qenë të organizuar, unë isha pjesë e komunitetit, bordit komunitetit, në fakt, nga viti 2018 deri në 2022, isha dhe sekretari i komunitetit. Ishte unë nuk e marrë përgjegjësinë shumë kollaj në atë mënyrë se unë shpresoj që hapat e mi të parë le të jenë edhe hapat e parë të komunitetit jo vetëm në Teksas, po në gjithë andej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që gjenerata e dytë apo e tretë e shqiptarëve tash që po jetojnë dhe po zhvillohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pse jo edhe të jenë pjesë e politikbërjes amerikane. Dashur do që një ditë jo vetëm të kemi kongresmen në Kongresin Amerikan, senator, po dashur do që edhe në Shtëpinë e Bardhë, edhe pse sot ka shqiptarë ose ka pas shqiptarë si bajraktarët që ishin Ylli Bajraktari në Shtëpinë e Bardhë, që të kemë pozitat larta edhe në Shtëpinë e Bardhë dhe të jenë pjesë e vendimarrjes politikbërjes amerikane. Mendoj që nuk do të jetë një kohë e gjatë, mendoj që do të jetë një kohë shkurt që shqiptarët do të arrijnë aty. Gjenerata e para shqiptare që ka ardhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës qysh nga vitet e 70-ta, 60-ta, kanë bërë shumë që të punojnë në ato drejtime që kanë pas mundësi të punojnë, që ta zhvillojnë familjen e vet, themelin e familjes vet, jo vetëm këtu, po edhe në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në gjitha vendet andej. Mirë po edhe këtu kanë pas që ta bëjnë një fondacion, një themel të familjes tyre. Mendoj që gjenerata e dytë apo e tretë fëmijët apo fëmijët e fëmijëve që tash edhe të merren edhe me politikë, pse jo të jenë pjesë e politikbërjes amerikane. Po shohim këto fotot e betimit bashkë me familjen tuaj në momentin që u zgjodhët zëvendës kryetar. Më thuaj pak çfarë ndjesish kishe në ato çaste në momentin e betimit dhe sa vite është ky posti juaj? Më fal, sa vite? Sa vite është posti që ke marr? 3 vite. 3 vite janë. Kam postin për 3 vite. Është ndjenje e veçantë. Ti kem familjen pranë, të kem prindrit nga Kosova pranë, të vish nga lufta edhe të bëhesh një politikbërës sado i vogël në një vend shumë të lartë, që ndoshta në qatë luftës nuk ka qenë varë nga ti do të jetosh sot a do të jetosh nesër, edhe ti është në pozitë që sa do e vogël tjetë, që të mundohesh t'ja bëj një impact dikuj në jetën e tyre, pa më parasysh është komunitetet shqiptar apo amerikan apo në komunitetet tjera. Është një ndjenje veçantë. Kështu që nuk e marrë këtë përgjegjësi me lehtësi, unë e marrë si kultura shqiptare bashkë me politikbërjen amerikane, rolin tim e marrë si kulturë shqiptare që ka qenë edhe që është unë jam rritur në Kosovë, edhe politikbërja amerikane bashkë, atëherë kam dalë unë në atë drejtim. Kështu që mendoj që ajo është një farë përgjegje ime. Ka shumë shqiptar në qytetin ku ju jetoni?
Nuk ka shumë, Teksasi është më i hapur, do thotë hapet pak më shumë, shqiptarët janë më të hapur në gjitha drejtimet. Dikur në Dallas, Texas, kemi dikur rreth 20.000 shqiptarë që jetojnë, në qytetin tim prapë ndoshta janë dikur rreth 100-200 shqiptarë. Tashmë ka nisur një rrugë e re në karrierën tuaj, edhe pse keni pak vite që jeni bashkuar aty familjes, tashmë keni shkuar një herë për të takuar dhe për të qëndruar me familjen, por që ja fati të zgjodhi të jesh në një post të rëndësishëm në politikbërjen amerikane. Të uroj shumë suksese, Gjino. Faleminderit shumë. Faleminderit për intervistën dhe kalofshi një ditë të bukur sot. Bashkë me shqiptarët që po na ndjekin anë kënd botës, ju përshëndes, do të shihemi nesër me Rezi Dielli me të tjera tema. Mirupafshim.